Poštovani gledavske medita, zgodjeler, dobro čaki brljaš. Të dua, kretor, të dua. Ti je baba ju në shpirtnur. Kupal, brljaš, ma besë së në bërku, ha. Kupal, rrëc, që të lipi këta? Që dola pak për rrëcë, ali mirë është? Pa për që ti nuk je banak? Le, kretor, se mirë është unë, apë e, ti mos... Pa qysh më është mirë ku ti e këto, qysh është mirë ku je ti këto? Kretor, qarkullojmë regionat ka dalë në vazhdojtë e mos... A kem shilderen pashtë? Bu, bre, kreti, në gri, reti, e. Shumir, ndëgjani, kemi një situatë, tja zakashme është... Më të letë alatë, s'kam... Qka është kja, vla? O, qëra për këtë minja janë? Qysh, vla, qëra, pa ti këna për mi të avonit kretarit, bezume? A je bre normal? A je normal, era ufët për ju vjenë? Po kap heq i kam që dëmë të gjisht anë kam! Heq i kam! Kap vesh i si njeri! A e një më nërmal jo? Ej, drejtor a e një, ej, u dheqni! Hikmete, bi, sërëm të lotëm. Po, Vladimir Olivia ka ardhë me jetu në Lulmer. Vladimir, është rësh. Aha, po tash kam i mshef bijat. Sigur që të ti mshef bijat. Sigurisht, pa pse duhet me anë një rësmi e tonë lëmjerë? Ku është qëllimi? Qka fshetë pas kësaj? A më të shunë një? Sështë me koezë, gjatë, me sështë me të rasë shpullë, bre! Sështë koezë! Kreator, ndështë a ki potin muti e ka që me na destabilizu gjenjë një lëmjerë. Ose është njëri Amerikës edhe është agent i dyfeshtë. Edhe knej, edhe knej. Unë a fellë është kreator. Ja, fell, fell, o puna, fort fell. Fell. Sa më të më kanë fell? Fell, a të gjysh, lash, për mi 2 metra, a është fell? Jo, që a rrëtë mitri e natë, o ma fell. E kontra, alo ma fell, a? O ma fell është. O kretor, e vroj. A i me nërmar, pas që fse nërmar. O e vroj kretorën në burgën e marrë vell. Po jo me nuk banë, dash. Sa mërë patak edhe u kry. Po nuk banë, kupte që nuk banë, hej, na nuk jebë ku mund që vrasim. Na jemë ku mund që analizojmë, studiojmë, hullëmtojmë, bashkëpunojmë me inteligencën e Kosovës. Allah po folë, kryetar, halat kofta. Seriozisht, sot dje ka e shpanë, që a ki kështë të zi. Për e zisat, që a ki pasë. Por të janë gjithë të lakë. Rich, t'lu, sëtë humër i jo, veç sëtë. Ashtë situata që shështë ljotëm. U, kryetar, pasi ka së datë, kryetar. Pashkan kja ke parën. Qyshë la po, njerë në gjyët kryetarit, shtu qysh parën? Pa lirë, tash kryetar më suka për portë, dule, tash më suka. Pa në më të herën, ajni të një bre herën, e, qëka ke hangër? Ndakna. Qyshë la njerë i hanë ndakna, te kësa bëhet? Pas pa kemi qa me hangër e kryetar. Nga më bablak. Ti bablak. E që kana? Ja, për një me doshtë të më të kaldu një senë shumë intesan. Për shamull porë dhe si porë, i kanë 4 foza. Poza porë, kura porë dhe mrenë, abdin. Ku silët e persilët, abdin. Poza dytë është ku kombinuhen asetet e porëdhës. Poza tretë është kur porë dhe dënë medalë. A në në fakt jena në pozën e 4, kur porë dhe halo se ka morë vetën më në kjelë tonëve. Kretor, ku e patën fjallën të porda. Bletët që shmendojmë na që jëmë punëtore, përdi, nuk ishe vërtet, ata s'po punëshin qatë shumë. Por që mund sot për vendoshin me punu 30 minuta, mi ka e të një nësip i kërke 30 minuta, të në ato nuk po punëjkem ati e për. Kjo që po flasun e për bletën, është bletë femën, a përdi. A diti cila është, që që thojmë bletës moshkull? Kler. Jo. A ti shkrujnë në por pak një mama? Dhe shkrujnë në por? Po. Grejza. Po ti ma fej kompleto i mre. Po, që me bon e di që të e kom e këtë filozofinë të e me i disin. Po, është kanë kërëni ajni nërmash. Po. Po. Ja veç që që është pikas ajni nërmash, ajni mirë. Po, dhe. Po, dhe. E veç apetjeni ku jeni. Po. E ti kam. Që parë nërvajz, që parë i trunë në gjimerë.
Qyshola, ej, na ke problem ma esencial, a dini që rusi na ka hi në shpe, a dini? Sytë dhët mi ba 8, jo 4 pa 8. Vladimir është, a i rusësht, për i qëllim ka arë këto. Pëse për lidhët sanë, lufta në Ukrajinë, provokimet serbe brenda teritorit Kosovës, Ronela hupi Eurovisionin, në ngri qmime. Plus problemet geopolitike në Kosovë, kërëva. Qyshle? Thash, problemet geopolitike në Kosovë. Qka geopolitike? Aja, këtë ju në dhe kretor më mbronë këtë di. E pse full lesh për së din? Pa lahë po bërë më kretor. E la, brevis ku të rasi shup lakot ka gjithë që pa lahë. Hikmete, Klotën. Po. Jep shani me detajet tjera. Ruset që u vendos në komunën tonë, ka një rutinë shumë të qudeshme. A i gjdo më njës, pin kafe me qumë shtëftof. Me qumë shtëftof. Me qumë shtëftof, ta? Qumë shtëftof. Më pas, bën zgjatje të muskujve edhe del për një shëtitje në rrugët e Ljudmirit. A i dje, fix në orën 1:33, pran rrugës së plakut, do me thonë përbollë furës Ceferve, a i hyri në furë edhe bliu një gjevrek, ku petku i gjevrekut ishte mbuluar me Susan. Por, burime tona partizane akoma nuk kanë mundur të atë zbulojnë nëse gjevreku ishte me djath apo me reqel. Pytje, pse gjevrek? Se jakona. Jo nuk dalë, nuk dalë, pat puthë në jo nuk dalë. Në reqë, hësë pëtë më shumë për nërbëzë. Gjemë puthë, zgata pak. Zgata. Fali, brez, he. Bërna që gjakëm qeni, hëtë! Me jetë për eqëve të thëtë, zdi shka ki kështu kretar, je ka folë, je ka e qëpënë. Si intelektuar dhe qyshë, halal të koftë, asë serizështë. Qo? Apo, qo? Haj. Shkova. Haj. Haj, qini. Pse gjemrek? Tëra të bureka janë aty. Plus gjemrek ka në rushi. Prej kujt të tutaj me provu burekun? Prej kujt? Pse ka marrë gjemrekin? Kjo është pyetje të cilat dami vigjilencë duhet t'ja bëjmë vetë vetës. Unë më mendoj që ka marrë gjemrekin për shkak se këta sefer të bërësht i djegin shumë, vish për të tapë ma mërmenjë. Po bre pi djegon shumë kretonë. E ka ndru edhe kuzinjerin, edhe pi bujnë me petat bleme këto burekta. Unë kështu përmendoj me këtë filozofin teme. Edhe kanë bo pare shumë. A kush përnen me fura ka pare? Edhe në atë salunë ka shumë pare. A në mi pas dy fura bën halama shumë pare. A në mi bo mi pas 4 atë salunë, a disa bë pare shumë. Ani, mi pas për shembol 8 fura, ku sa pare t'i bën? Ani, me po mi pas 6 punat atë salona, që ato vishan gjedrinin t'lat edhe e krytet i me pare. Ani, mi pas për shembol 23-4 fura. O viqa, heqi kam gjimer, heqi kam, ku qëtëro i mër pak, hej! A i një më nërman, i mëri. He. Më tjere dikosh më duke këtë kryetarë. Oj foshle se mëte. Mundo të pak të përherë të parë një jetën tane. Mundo mësë më butë la kamë. Kuptoni më që rusë është a hej. Nuk vjenë për myshde. Nuk banë myshde aj. Në qafë botën e kamatë. Vesh nuk arret një shërbin. Hiqa shërbis rusin. Me hitha bëllëve të tëtër për e një të qojmë. E me kena që? Qarë të shëtë! Qarë të shëtë! Qarë të shëtë! Jo ka nevoj! Se mbre stash! Qyre kryetar, për ty nashta nuk kërgjë, për neve është shumë! Bravo! Leoni, unë që kryetar i kësaj komunën, në bashkë të analiza, në bashkë të dimev, unë dhe ta shpalli komunën e lirëmirit gjendit e jasë zakënçme! Kryetar, mësë mërë bëqë si vendime, pa full me pika që i kena në terren! O kërë, ndë gjerën e të me ditë sa kushës dhe dhe mirë. Sakë të të marrë informacion për ta.
Lësh, gjeje ku banën. Edhe ti di procedurat. Ani u bëshkip e vrojnë, mera kretar. Jo, lësh nuk banë. Po pse? O kretar, unë e mojnë mu, po ti më stanin. Po jo, për lësh, po du me pa live, po du me bisedu me ta me ditë sakt. Jo me vëra. E zhimer, t'lutëm e banë punën që në taku ato live. Ta ti kush është. A, kry. Që i mërija? A, jo, unë nuk di rësisht. Unë di. Prima. Po, marë gjushë e veshë e foli sërbisht dhe në keq, edhe delë rësisht, për shemëll. Ne manishta, idemi dojgje, o në ovo, që të orë, që ke orë rësishtja. O, që me, po pëse se ke shkru në dhe që i vidi që delë rësisht shkru e? Për mund nga jetë vëlla kretor. Po, të të më shkru që i mërija për të kandisht për fletë. Shkru një vëllë të sërën që i vijan vlerat e që da t'i posedoni. Jini t'lirë, hajtë. U kry vëllë, u kry kretor. Të më shkru të Dorel. Ani veç i shor njëllos në lëllmer, ku kufart për tuk në që këmë e nahi ka bijat. Po, po, nën, me të kërës që kam. Ka dalë, bre burë, mos bo panikë, se me siguri veç artist është. Kësh? Ruse. Artist edhe rës? Ja, rës, rës, janë veç vrasës. Ani të e këmete? Fare shpionit o kjo. Zëdja qef, Kosova është vend i lirë edhe kush do mundet me ardhe dhe me vizitu këtë vend? Ja! Ska shansë! Rusia! Kështë vend i Amerikanëve! Ja! Rusia! Pik! Pse jo, mëre, pa i nësë u ardhë kjo të më thonë që ka vizë. Edhe qka? Panik pa nevoje të bu. Që shumë, kush ka vizë? Zëdja qef, Ruse ka apliku për vizë, ju ka jetë viza edhe ka ardhë në Kosovë. Se vendet që nuk e kam pranu hala Kosovën, duhet me apliku për vizë për me ardhë këto, të kuptam për me një me nga për finit. Që, Kosovë e viza? Po normal, për vendet. Të karbënare, hej me vizë! Bravo! Bravo, shumje! Vesë pashkan kja muna, edhe na dhe më thënë, besë si lëllë mirë. Muna me të shumë viza? Jo, se dhëllë me kënë shtetë për me të shumë viza. Qysh, a të bërë, a të shojnë anë për shemë dhe viza si kësë visra? 16 ditë dhe 10 shpetëzim? Po, Kosovë alë shënë. Di qa me pasë që të këtë viza Kosovës. Di qa, pjek të më shënë. Për të bërë, nga si komun mujnë a me lëshu viza? Jo si komun nuk munden e me lëshu viza, se duheni me konë shtetë për me lëshu viza. Kosovë alë shënë viza se o shtetë. Qysh, e qka im në? Kurzo nuk den të japën, tipën një me, kurzo nuk den. Lulli Miri, zoti Aqef, nga me vëmendje, është qytet brenda shtetit të Kosovës. Që zhulla, që a, që janë se pas në pas këtë informacion, njuna i në mërë shteta o pavarësun 2008-ën? Kosova o pavarësun 2008-ën. Po dhe na? Jo, se ju jeni qytet, po dhe jo nesën ku aldrët Kosovës edhe ju jeni pavarësun po. Kur, ja, dhe gjo, ja, kja se në regullohet, i këmër të të lutëm, me njëherë për e këtë radhës. A mund da për Kosovës në Bishqipnis, na me që një shtetë veçanë, si Belgjika. O kërëj? Më të paska mundu. E di unë e qështë e lidhe punën, e lidhe të qështë, unë e di qështë e dajë. O kërëj, si të rrëllë, të lutë, të fshje pak qëtë, se për shje që ka në magje. I shordë sholqa. Ja, ja. Ta valla. Që që qani? Mirë valla, eshe zatita që atjet e bandirat. A pa? Ta valla, në kish pas morë molli me po. Ah, që janë jetën e që rrimë, që kompleta, me mas. Kam ata da një menjëra pasha shpjetin e nana si Ameritan. Nja, ma mo! Ta valla, kish met. Ta valla, si të rrimë. Të shalot, mere telefonin, thire pikër kofitare, kontaktojnë me ta, ku shërën Vladimiri, kur ka hy, qka ka një informacion për ta, t'lutëm. O kry, veqa me dhejnë buqa se kejt thot jam. Qysh, dhejnë buqa pa ka mere telefonin e komunës? Ja, e kanë pëkfutë, ata unë nuk mëj. Amaz, amaz, si të rrë ka bani një zhjidhe se unë nuk e kam telefonin se e këmë shetë. Ja shita një shoqët në Prishtinë, asa bërë është i bëtë kësë, ju te. Katër atërja shita, asë mba batarina, s'kërë gjanë, janë ullëa. E blej, të ri. O kry. Që të rrë një bëgjet, të lutëm e shtim një 16 për max. O kry. Je lirë, hec. Hec me i ma? Ka
Ka dardë bre se janë zona pyrë dhe s'frymen, qa ki qa pi e bëzër. Shë një dhe më të përë dhe. Heq! Bani se përshkaj. Kako në metën. Fëdhe a qërë, fa për më gërë. Shë dhe shërët? Kërë në është kërë, ka dardë në rukë. Më falë besë, në të më kukë në është kështë më. Falë për zëtë për masë të qëve, ndi shka këtë tjetër, të lutëm, ka kështë më falë. Koko në... Më ndojë, Zodjaqev, që ti jetë u bo panik pa nevoj, pa me ndojë, bra. Jetë u tut, Zodjaqev, se po vjen një qytetar, rus me vizitu Lulmire. Oj, besh! Urna! Oj, besh, ti nuk i din që ka një të reshë të donacionëm. Nuk i din, a se dje ku shë ka plua ta këtu kësau. A është gulenisht, a është njëri së rusit, a është i rusit. Hej, Kosova, është dhe vatër e shërbimev. Legjendje. Pashkar kja për të premjarës për me këqafës. Ti jo që je legjendë, po je bosi legjendave. E që shë kona dhe pak maj bukur. A, po vam që një veshtë. Mu, ka dalë me. Mu në herë të jetër anë, na jetë të të. Farë pash, në anën besë. Kukona më farë pashkar kje besë të otëm. Ska lidhe, nuk ka lidhe veç. Se, ma je. Shpa thjerë. Naj dart i rakin me kënaj shë pak. Se ti po ki qef me Danielën. Pa dhe ata. Edhe ata, pa jash, më kanë avjarë. Edhe ato edhe mua? Ja, e shë bank. Ja, unë është nuk du. Apo? Unë ne du një me një. A, s'fele nishta. Qështu? Okre. Besë, shumë kam qef. Në i gazetare, moderatore, se këm kap, hala, këm qef e kap. A. Më lidhe senet me të. A. Pa besoj që... Ujnon. A, qërën, e bërë një gjira? E bo ujna një gjira. A, po? Po. Hale. Hale. Armatimin me vete. Po, kërën. E blokë. Falë. Ska ki këto be? Djo lojës. Ska është kjo ti djarë? O qërshin është ojë mre. E qka ki marë? Mu ka mu flonë për usin. Hes më rele, hes më se sënës në vinë kjo. Ajde pelon kjerë se ma morë. Këshere, që kjo shpija? Ha. Qëto është u banu rusi? A ti qëshin mre? Pi sildon e pi dalë mas shpije? A pëtin? Faksh dardën, po t'ja gjuj dardën, dalë t'a pres njën e ishi gjithi një tërrap, lap që t'in bol, zë për tuk e morë me shina në dhej, një ndërtim të vrashtat, një objek, ku është rusë? Skarës, t'a tërë. A ti zëmer? E jem të menu më vesh si plak, edhe kishe e morë me lyp vitrat. A jo, bre, zymerë, nuk është bashkë ideje mirë se të vrejnë. Unë gjësë s'po besë që t'e lunë plakën mira, po këtën se ke lutën edhe në plakën e janorit në festivali, shumë mirë t'i rolin e plakës. A mu, ta jonë, rozbe, zymerë, mund me të vrejnë. Jo, bre, se nuk e dalën i mre? Ko se dalën? Qështë edhe Ukrajina, atë para se me pushtu rusë, dhe ke, jo, nësë jena Ukrajina, na jena Gjorgjia, Ukrajina është ma naltë. Kuj hamamin e yrës rusi këtu, dam bryllin tem, e anë. Hej. Hej. A përshmi që tonë ata? Musë këshurni, musë këshurni, Imre, musë këshurni, Zymer, musë këshurni. Këta nuk ka dole, këta nuk ka dole. A dini masë me e ka dole, hëtë. Kina!
Poli, ki, sor ki, je marë, poli, kisho, kisho, poli! Daniel, qëroj, e tjerë që është. 25 plus 70, 95. Qeku i ki 95 cent. Rigj, do me thonë, sa akullore janë shitë, simple. Qa, 100 janë konfriz, edhe tash janë 40. Zekëcish, 60. Po, qashtu vi pjenë, tash. Ani, ku janë paret e 60 akulloreve? Ty, ben. O, këta krejt vjedhin, se Bobi jam kaplon i thëjke, si në Kosovë krejt vjedhin. Sa i din mirë që të sanët si janë për ekonomikën e Kosovës? Qëll? Ja? Rigj, nëse mungojnë produkte që blenë me pare, kjo është problemi madhë. Po, po, qashtu është? Edhe pijet e AFA Champion po mungojnë. Aha, Daniel, po shkojnë, seriosisht, flak. Hej, e dione që shkojnë, a më paret ku janë? Që e të paret, ku ki? Qa e në këto 95 cent? Nale, veç, Daniel, mësë në zej, se tje dit që na në Lulimir, po që bej sakret rajoni, kem qef ka pak me lëshu dorën. Ka paret, ha? Me vjedhë. Sak, qashtu, se s'mu kujtë e këtë kjo fjalla. Po, adin qysh, dom nuk bojmë. Nda ka meci, kjo, qështu. A më, ti qëtë 127 euro, ose ti nali për e rogës. Jo, po shumë mirë, seriosisht po më bëlqen. Se, bashkë qatë dit që mu deshtën paret, une i mora këtë në kulit, kretë në regull ke, edhe ta shumë i nali për e rogës, edhe qarkullojnë qështu kërë, kur s'me i pa pare, ic, livritin senet. Shumë mirë. O që paska me dojë, sonë të njona me dojë klëmë, pivot ka fans, I'm singleri, I'm singleri. Oh my god! Unë qatë klopi si budonim notë me kushirin ka. Oh, punoni kamarjerë është shumë shumë i bukur. Këshire, mba ka që vredin të ulak, mbanja. Oh my god, këshirja trupin, n'kolli. Halo? Shac, sonte kemi me dojnë me kushërinka edhe vim të te. E qys? O, edhe më sarë me qitë parfimin si bëqen mu. Hajdi, shqipe, krej dut në ojnë, këndë me mitë në! Yes! Okej. Okay. E, moj Daniel, a pëse që shkojnë zanët me rinia? Te, mos vjav mu. Jo, u krytë krymë e ki. Mos vjav mu, Daniel. O, krokime, e kishë marrë me veti edhe një jashtoksor, e në ka njek pia qej deri këtu të komunari. A peshe, pes! Qka jetu thonë, a jetu e ditë, mëre, po qëfar jashtoksore, kush bjen një jashtoksor këto? Qa jetu folë e imre? O, pasha vërë në nëllës po, po në tre veta keme, po! Kryetar, vishtav ka flukë për mas në njeke. Va, sa bëj ke bëllë, sa bëj ke qartë, më kryetar, s'na gëshëjt, ja? Marukim. Kleja, bravo, kryetar. Nuk ta është për gjallë për komunës. Ja. Ala, nga më zgabën i me dollë jashtë. Visë që shpetje dyrë të oborit, më shillë një gjomat, pjerdën, shëni qenin edhe mrena. Lugë puna, qashtu, hajt. Me thje brek fare. Mo, brek kryetar, mo, ti bile mo. Po për duta, qysh ma, po të se shkanë zëme rejta të rej. Basha e nishtë nuk jena të rejta. Okej. Ja, s'lesi ta me përme nishtë, nuk përme me sërja. Dhe di saka se përna me nishtë për s'ka dhe. Ka kry kja punë e rusë të sahi, o kry kja me sene. I me t'lutëm, kap të re policin. Lësh, të rejtë fare. Zymer ka të regjema, e a kis? E për sërnate ka në rrugë da që e nërë, ka është përbënë në pumpë. Ka katastrofë koka, zëtë e bekofto e këm di që pirusit veçherë ka, veçherë. Sku se që e vlaqka që e zëtë i manën mirë atërës, të se ka qu nga Prishtinë, me të shkërë Prishtinë. Nga gjemë të duan atërës. U kryrë ato. Ashtë që një e zakënçme. Do më dhonë lufta? Pa. Imre Zemër, a mundesh me më tregu ku e ke paja është të kësorin t'lutna? Po, Zemër. E kom pa përbalë shpijes rusit, dhe që
Et në ka gjutë. Okej, super, po shkojone po këshyre e me një herë këthejnë. Ku jore ka shumë të qaj, Eva! Gjullon! Gjullon! Qa kemi të rrë! Bala! Pito, Eva! Ime! Bala! Ha se me e djaja e këtë rëkin guqin, he! Shtirë, bes! Po a i zbet me dija, po me dija, rëj këto që e bë! Ime, më shumë... Hez bes, shtirë! Hajde ndiri, kretar! Haj! Lo, shumë gollë, këtë më zemë! E ka pëllit si... si lop! Si fyc! Bërë, edhe më gollë kretar. Po për këm qef pa kretar? Pa qef, qef edhe kam qef. Me bas. Kretar, edhe unë për këm qef. Gajre, bre pa, gajre. Zime, kap thirma shoferin të lutëm dalë të analizja situatën. A, thire këfarin i mrej. Ja, nuk ja di numër e telefonit. Qyrë, lësha ke thirë. A, su s'kam i pulsa, kretar? Zimer? Ja, nëllët jam. Une, as volën të lefanskëm, as të lefanskëm. Mële, ata kje ke kënë më makë putë rrënjë, me një tashë. Në këpët në mërë. A ke thonë të vetë është dojë mos më kalëzu që këna popore. Dhe të këputin në është. A, së që t'i erojt, juve, që kemi thënë? Amin. Amin. Që kemi? Amin. Opa! T'lëtëm, t'lëtëm, t'lëtëm. Ahre! Ah, me në qasë i pokër verë! Qasë! Me në qasë! Ah, qërë pashë, kanë ke, lëshë, me që që janë gjyërën sa bukër i ri, asë në gjyërë e koridorit, atë këtuat, shumë s'ka u prabua. Qërë e sa vëshërën që janë gjyërën. Në do atë rëkite e lutëm! Koko Daniel, besën zëtë, Kë nuk për jetë të këtë, besa për në vlanë të arre. Femën me këllë që kërjeton. Uj, lumi, aj, lumi që ja që dorë më sojnë. Uj, ka dalë, o veç. Ka dalë, pak, me mas, me mas. Pa me rak, se jë mësu. Pa dhe. Ngam, regja është u vjedhë në banak. E di. Qysh, a dhe? Pa i Daniel me thënë dhejtë në tokim, maraka pak me shu darën. Pa t'kanë qëj drejt, adin? Edhe neve o që di ti bes qatë ditë që t'na shëtu në gjumaj liber, di e që t'sa puna mirë. A, që në shtë t'jem? Qa më më? Më li jetë lukëtëm, Daniela, një demështëm dëvagaj. Zime? Ho, i rëdojnë. Kur ke vjetë për e këtë fundit? Borgjit. Qka ke vjetë? E këmë vjetë një tastaturë. Qa? Ja. Për qëka është, ja? Kjo lidhët me... me shpërët trymës. Jo, kjo lidhët me prioritet. Lesh? Dje. Që? Dje holostan, ja kun kalu një prek 33.000 euro. Hololdi, po? Besen, zetë, e lirën dhe gjë, se na për me vjetë e kemi habi. E qëtë 33.000, një 5.000 ishe... E dinë ti? U kry kretarë. Ne, qështë? Daniel, ndëgja, se arti qka me shëmënësi. Dakar, një rësë në lëmërë. Rësë. Edhe qka? Qysh, edhe qka? Ka pru satelita me s'pyrë një krejt. Kush është kjo rësë? Hyna me ti kush anë apë kapëm i një herë në shpedim. U përdu nga do të mjë shtafin. Me një dhe stafin me këqy kusho kjo përshkëni dyshim. Dje parë, mësë në përni minet. Kri kukëri? Sa po më hinë qef kryetar, po më delë me njerë për qefi me qësi sene. Pa thua, he? Qka ka rëndësi që ka arë një mirë një rësë? Pa shpa dhjime, Daniel, ta... Oj, legjenda, oj, legjenda! Qa më vesh? Dhe të minuta, Vladimiri vjen komun bëshkë me stafin të Kukë zërë një rrë, të ka pa më të krejt, ka për stafin të të më organizu, shpejt, ka, që shumë, senet, nuk du të ka që më herë, ka, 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 ti djash, herë. Zëtja që? Ujna! Në të kralë për pes? Qa e një bono, re kështë të god lord, help me! Qa e një rëndit, kështë të mërë, qa e në të fotografi, kap, heki, heki, heki amonit kofë, se për 5 minuta vjen njeri që në vizat ullë qëto, okej? Fokusohu! Hajt, lërë, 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 lërë
Së më kanë gja? Që kanë të bërë me i mere? Ku gjo? Qysh më da kur gja, ku e ki rypin? Qeni më ka hongër? Që qeni ta ka hongër rypin? Që ka dhja jo është ta qenë, hangë? Qysh më da ku e ki marrë këtë kartë? E nishtë të si aku marrë. Qysh më da ja merë njëri dertë kartën? Qa në të në kërej? A, ta loqë më ka po. Aj, nana jeme, bre. Lesh në të shatër pak? Po, sekretar. Që shë bëni hesh? Si kit. Dhe e mirë pas kanera. Ma e fotografi në mirë. Zime? O. Në të që? Që. Shë mirë. Ska dhe me tha kostomografia. Welcome, sir. O, thanks. Hej. Здравствуйте, господа, здравствуйте. Селам алейкум. Я алло. Олене, ребята, олене, олене, жемаха, олене. Вот. Вот, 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 Мое почтение, уважаемые господа. Алейкум салям, алейкум салям. Я счастлив, что здесь. Да. Во имя русского народа я пришел здесь собрать останки погибших русских солдатов. Павшие русские солдаты во время Второй мировой войны. Не секомонне мирпресим туристат, сепсе... Ой, нам, бра, ком ти сега ти стадаш не фиашам е диве. Косова ешт венд и хапер пр туриста. Ешт венд и хапер. А е туриста? Нет, нет, дорогой, я не турист. Я профессор истории. Археолог. Who is the Tom? Where is the shoes? Hello, Mary. Okay. Cili është qëllimi i vizitës shuajnë në Lulmir? Ama një kush me për këtë vjëllotem? Zashtë të si do shë u Lulmir. I fulla po shnjak nishë. Klamë ti. Простите, пожалуйста, у вас есть какой-нибудь переводчик? Ha, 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 Kur më s'pa që ndrit, sepse na kemi pa shëllin, ne nuk mund të harrojmë të kaluar në tonë të hidhër, realitetin tonë, në krye me që se pa të emi lesh. Jam, nuk më kujtohet. O, krej. Dhe, kryetar, krejt se kë tjetër sanë është të thonë, ti krejt tjetër sanë një të i thonë. Janë kërë vlada më smusha që kanë ditë rësishtën. Hili! Lemani, mu se këta rësë të shkujnë shumë Turqi. A pra? E në ashtë të në kupë të në leva. Të leva të më leshë. Turki, Izmir, Stambol, Kuqyk, Mejre, da. Ki parasysh, Qebatlari dyner, Silët, ha? Lesë më mënua të shkanë në kompë të më kujtuar. Vashdo, vashdo, vashdo. Dhe me përkëthy me kompjuter, pritë dhe shpak. Një dhe të këtë janë. Qëla një që të shërë të janë lëqë? Për këthej unë e prej anglishtës në rusisht edhe mandej zotria e kuptanë. Ma qëta të ishtë me thamë pasha atë nanë, po. Pe ka lajmeri është me Google Translate. Ani pëse se bune zamër? Pse nuk e dita që i ko kompjuter. Se njëre, kompjuter. Unë, unë, harashro, prajnë.
Вот, сейчас сделаю. Вот, пожалуйста. То это все знаю. Пойду солдаты, потребую Второй мировой войны. Все. Ну, пожалуйста. Thank you. I came to get the remains of Russian soldiers who were killed in World War II. They were killed here in Lyubomir. Aha! Doshtar Ros, pas kam te këtu gjatë luftës dytë botërore. Zotria ka ardhë me gjithë varrezat e tyre. Shame, peqem të varët e ma gjerve. A ka përqim e që për të lutëm cilë është dhe viti? Cilën vetë? Да. Ну, сейчас 1944 году. Пожалуйста. На вите не меньше на 24. Ну, эй, эсо би бьян пара 470-те. По кюс кадрбей он пелю. Ребрелёш чаты ремас. Масу балёб. Эй, эй. Unë e ta që kuj gojnë qaj për me des, nga? Lepër, lepër. Pëzhosta, ih ubil batalion Shaban, Shaban Palujë. Po, Shabolni për ju! Shabolni. Jo, bre, jo, jam vra prej ushtarve të Shaban Palujës. Po në bërë që janë vra, që po kujtën ti, që kanë një pata me ahtun këtë ta karbinare? Pa të lutëm, mira kanë bërë. Lutë vetëm këtë mikën tonë, më shkatë një informatën, se shme dhe qka. Sa glonë blua? E në atë ko, a fotografit nuk ka posë gjyra, a për një me bota s'ka posë gjyra. Ju që të shka nga fotografive këtë kanë gjyra. O, lërsh, paj, këto në gjyra, vanë e ndonë. Dhe, prej se ka njës më frontë me dojtë filmat erotik, pe që aty kanë dojtë një gjyra. Po, dhe po. Vladimir, this is Fusha, but where did come in soldier races? Да, понимаю. Понимаю. In meeting, я таком штат soldier in Shaban Palujë. Так точно, правильно. Я так ando по понять, значит это там ты. Кто раш театр? Këtu kër janë taku, dhe ma ka qeni një shqit, dhe kënë të treme të shtarë, i kanë përda sa ki s'kërjes. Vavrimje vajnëj, pravjnë? Vavrimje. Qashtu ka qenë diçka, situatë ka qenë shumë trishtu, se da shtike ka hu prëshia, ato ka hu për një lojen. Pleqtë, se si cilin qytet egzishtën një loj vërë i panjohër, që e më rështarë i panjohër, edhe ne kemi i rujtë, kështu, isha ka vidi shka, pa kemi një të këtu me bandër tim pëllantë kësmet, edhe pa dojna me hekë si gajnë, edhe më stametë të njetë. Ну, правильно, очень правильно говорите. Пожалуйста, я вас внимательно слушаю. Наслушай, фикс, që shtu ka наслушай, и си... Мирë, дë më hama shkut vitë i kemi përda. A për një me e plati që ti që thej keni asi ata? Kush, jo më qëfarë të besa me hekë qafë, se s'po t'i shka me fajnë vëqë, jo më qëfarë të që është e pozit. Vladimir, ne do të mundohemi me datën një, kishmet, si të gjejmë diçka me apru me posë shpejt e shtratë, pako. Spasiba belshurë. Spasiba. Në mënyrë që ju t'i vajtëni e t'i qani, se një vesh në dunë kush gjatë gjazë, ti t'i vesh ka shlirojt hapshira. Bura, përpesej e vdes kem këtan, zymer mere violinën. Ja, nuk të apre kemi bashkë flonë kam i doli, jo, për që sa ju mikone. Lësh, lutem, mere që të vejla hini pak. Kur he, qëfar, a një vërre të rëzë, për qëfar të kryetarë, jo, jo. E mene, hatë lutem, mësëm që të dipozit keqe për e rusit. Ja, së më zëmë syqë. Oj, non, bre, e vajza. Kosh, kërse marrë ka cimë, laj, kaj në shansë. Nuk banë femë, në shti, aty s'banë, jo s'banë, bre, nuk banë? Je ka dënë në nashti me qelë vorë. Ma, je qenë kësa mil, hej, je qenë kësa mil, ka dhe më së që ti këtë pararusit. Daniel, vësë rëminje, bre, pak, e s'pa thame një fel dë metra, vësë rëminje, që gjendë dhe shka mirë, që ju e më shqipin si më abet. Hajde, me një veglat. Okej, hajde, kosh, shqipe, mere, bac, hajde, këta ka dale. Ishë... Da ishë... Mihju!
Kryetar, për ne. A e vrojna? Jo, bre lesh. Po, shkon kit e vroj, lem të vroj. O lesh, sos bre momentin një herë, ja. Lem bre të vroj, kryetar? O lesh, thesh. O, nani. Leve se u bo mara. Që të thamë bëj me? Që të janë e qefi, gjithë bajat të janë. Qërë të me për që qefi me bra njerë, bajnë normal ma vojnë, petë një pak të marrë me. Bajnë dhe në lezë në rritje të më pabo. Arrimi e pak, mëna, Daniel, ma thal. Ha shqipe jepi pak, shqipja. Ishe... Ja për një maj, da, pashon, sfaqibë, sfaqibë bërë. Ku? Halo, nuk po mbesohet, a? Kë që nga ka shti me bua më re? A bro, në ku posh me dojnë sunve? Të ne një vojzat, vojzat partizone. Shkaj me dhekhta. Oje, atë në qërapat e mija këto. Qërë nga qërapat e këti përmi të abonit kërëtajzime, pa i nërman era ufët për vika? Pa e që këto kam që të me kisht atë kam për para kërëtare? Me siguri kërëtar këj fakt po të mund të e ka që me na destabilizu gjendje në rëme. Pa? Tjetre? E që kam? Koncentrim, aksion! Do të ardim saktë, ku shërda dhe mire, që shka hi, ku përrem, që po banë, pra... Që e bacit edhe njëherë, bacit i pëtë qyrat për tapete. Idhja që përka të banë? Shpërbes? Ka kërë, ne më në shkaj në shkërë.